I kena do pytje me spec. Që e të thonë? A, kamera, për cilën kamerë, se më të jetë, që njëra? A, ka një qaj, jo, po? E kilë. Shtije. Keti ndrejtë që në këto, edhe këto, këto. E, gazdencin, a peshe gazdencin? Po. A përëndone që të shkyme që të bashkë. Shkyme e bre krem. Të bardha e në konë, po e bë krem. Sekretarja e, e, e arsimit. Këto knena, këto knena. Din, din, din besi. Din me sill. Që, që kur nalë një shporë, zotin. Për kënë është? Kjo është rubrika Santi me spec. Që na që se ka Santi një spec Po, që tu... Aj, paska. A të sille edhe njerë? Se unë po, se unë po shkoj në ashtë. Të din të besart. Besart besi. Tek besi. Qa që fort e ka sill që shyqyr që e kena xhirimin 4 orë, atë se kjo s'nore. Mas nesër, Kur krye emisioni me një pyetje të besit. Pak, se... Ha? Nish, jo pe. Cila është? 35. E zezë. E zezë. 35, ani që dhe me ngjyra i kem në Normal, zezë pse e shoh kuqe. me nën te. Lezo me 35. Mos ja lexo se me gjuhë. Mo, mos, kisha. Qa si pyetje aty? Mo. Mos e morin vesh më nik. E des tash të bëllë qef i lumtur për dokën. Bes. Qa ki rajt Valirën a herë një që kështë ndo sot me publikun, qoftë edhe diçka krejt e vogël. Pa që sa të vogël, atë vallahi nuk i mojnë men. Do ja bo, a do në ta kujtoj unë? I ka dhe rrena të bardha, kështu të mira. Ja, dhe A piloj ka me brën, piloj ka po. Kanë me brën. Ja, na i sen që vënu, na diçka, që si rrena po? Krejt rren ka pak. Po, a di Pasha zotin myt. Rrena ma e shpeshtë që jem Për të mes marrë deri te problemi Kjo myt na rrena të ma e rrejt. Si shpesht. kjo që jem Erdha, të që erdha, po. Erdha, erdha. Unë e urrej, do më thonë. E urrej... Qashtu. Isha tipi. Kur më thot dikush po vi, në qëtë orë vi, ose kur i thom dikuj vi në këtë orë, unë jam aty. Qenë ma derën se mriva, vish t'i paguj shtëpia, a ja lonë lokal. Po. Hajde tash. Vetë si rrena mi bën... Që tash vivi. Sille. Sille që ato edhe së A, qatë. ja. Vish ka e zeza. Qashtu. Një më. Që plastika e zezë. O, këta. Bravo. Që që shja si shoqja. Sille, sille. Sillu, sillu, po. Rote e vjetër. Këtë ka... Ty t'ka beku përëndia. O liraki shkon të shpia me Se këto pyetjet i kish bo si mantia. Dhjetëshi. Dhjetëshi. Mos grabon. U kope. Zonë se është shacer të në në. Ah, do birë. Au, uj, zola si vjen kërë. Viv. Viv. Po të bjen në dorë telefoni Besit edhe po ja shën WhatsApp që një vajzë ja ka dërgu disa zemra. Qa i kështë bu? E denkë. Ja, kur. E denkë. Jo më do po që për bamirësi e kështu se s'kam që dërë. Krejt e din. Si zemra telefonit, Krejt ka e din zemra ka për një me. Do nxjerr zemrën, po. Dy i shet një e mon për veti se si dihet. Çka mi bo? Çka ka me bo? Çka mi bo i ri bre ka bën i ri. Jetim, jetim. Jetim, bën jat. Po, po, konsideroj. Jo jetim Pro Max, as njoni se ka. E di. E, ko, tani që të gjithën e nxjerr, na veç i Jetim. bëj. Hajde, sille bes. Se kesh budallën m'ja jep dikuj tjetër këto. Bolli mirë është. Po. Pse m'ja jep? Se m'ja jep mundësin. Nishe qyrja o komplet kur jenë të shpia. 11, që hërte 11 e zeza, pse po lidhe. 10, 11, po. Kish më në e kuqe. Cila aktore kosovare do që është ma e bukra? Aktore kosovare? Përveç Valirës. Përveç Valirës. E këtu nuk është që ashtu pyetja, po. Po, përveç Valirës, Tash lem ti ma e mu këto. bukura. Je, E kur më pëlqejnë aktorët edhe në aktrim tani më përzihen edhe me bukuri, kështu që nuk është mirë kush mundet me konë ma e bukura për aktore. Vallojnë për ma e bukura, kështu me, me gjetë vishnja është pak problem, për një me... Na, na, Aktore kosovare. Racë e bukur. Gjenerat po- kështu pak ma si Gresa Palloska është edhe aktore. e mirë, Gresa, edhe- po. Okej. Edhe është kështu kogja Nashta bio. mu dhe më pëlqen shumë si aktore. Jo. tani Bio. Po, është e kompletuar. qashtu edhe është duhet me kone e pak më e re se une, se na familjarisht. E re duket, se di sa veti ka. Do me thonë, Po plus asaj duket ama. Po është aktore shumë e mire me cilësi Je të ma e bukur, po më janë pa mira, lidhje. Jo nuk gjonë si Valira. Je, je. sikur. Po, ti besit, një qi. Kem nomin. E? Vëno ti, vëno afet. A, pa dan me shku në Kolaqina. Në Kolaqina, që? 17 që zi, qa kjerë në pas ka bo jeta zivre, djallë. Elegant. Viv, po i vjen besit një rol në teatr ku e ka një aferë të zjarrtë me një femër tjetër. A e kishe kundërshtu? Jo, veç ja kisha qitë do benzen aty, kur të vjen qaj zjarri. E kish kollë, Jo, jo, jo. Tash, kush është? Po, s'ka gja një farë një farë dhunimi në skenë. Jo, kry ka dy pyetje e kena s'ka. Qa, qa? Mua, u krye? Për që ka shë në bone? Fort. Këto ishin pyetjet me spec, po nuk ken ku me di qka. E na kthehemi pas pak me rubrikën Pulat e Robertit nga Hepsi. E, qëtash po më pëlqeni. Kom pëlqen.